Maroku nxori 6 kupë së botës Spanjën, pas goditjeve të 11 metërshave dhe në çelëfinale do të përballej me Portugalinë. Ndeshja përfundoi pa gola, ndërkohë nga goditja e penaltive, portieri Bono dhe lojtarët marokenë u treguan fantastik, duke realizuar 3 herë, kundrejt asnjë të spanjollëve. Kështu, lafuria e rojat bëj gati valixhet për të lënë Katarin, pasi aventura e tyre përfundon këtu. Ndërkohë, spanjollët u munduan të gjejnë edhe shkakun e kësaj disfate. Lojtari madrilen Marcos Llorente u mundua të gjente një justifikim për këtë eliminim. Pas ndeshjes, 27-vjeçari deklaroi se fusha ku zhvillua ndeshja nuk ishte e mirë. Puede pasar cualquier cosa, además. Ishte një ndeshje shumë e komplikuar. Marokenët ishin të gjithë shumë punëtorë dhe mbylleshin shumë mirë mbrapa. Luajtëm një lojë të shkëlqyer, por bari i fushës nuk ishte i mirë dhe kjo na penalizoi, sa futbollist spanjoll. Pas sfidës foli edhe kapiteni Sergio Busquets, ku tha se atyre u mungon edhe fati në këtë përballje. Ishte diçka e dhimbshme. Ne patëm një mundësi në fund me Sarabian, por nuk ja dolëm dot dhe ndeshja shkoi me penalti. U përpoqëm gjatë gjithë lojës të gjenim hapësira, por na ka munguar edhe fati në këtë takim. Ishte një mbrëmje e vështirë dhe do të shërbej si një eksperiencë për të ardhmen me një grup tashmë të ri dhe shumë të mirë. Kjo do të na forcojë dhe ne duhet të vazhdojmë përpara. Ndërkohë, trajneri Luis Enrique deklaroi se tremrat e lojtarëve të parë që gjuajnë 11 metrat i zgjodhi vet ai. Eso es un topicazo de los de. Përgëzoi Marokun për kualifikimin. Ata ishin më të mirë se ne te gjuajtë penaltive. Futbolli është një sport i mrekullueshëm, por i paqartë. Pasi një skuadër mund të fitojë pa sulmuar. Ne dominuam plotësisht, por penaltit ishin fatale. Jam shumë krenar për lojtarët e mi. I zgjodha vetë tre gjuajtësit e parë të 11 metrave. Dham 100%. U përpoqëm, por nuk ja dolëm dot. Më vjen shumë keq për fansat. Përfundoi fjalën e tij tekniku katalanas.